Qëndrojmë në Tiranë, Bashkimi Evropian përgatiti përmes një trajnimi hetuesit shqiptar dhe forcat e rendit për një luftë më të ashpër kundër pastrimit të parave. Zbulimi dhe sekuestrimi i pasurive kriminale është një nga sfidat kryesore të Shqipërisë dhe rezultatet në këtë fushë sapo kanë filluar me zbatimin e ligjit antimafia. Por gjykata e krimeve të rënda kërkon më shumë kompetenca për antikrimin. Të ndjekim përollësi korrespondentin tonë në Tiranë, Iliriana Golli. Shqipëria po përpiqet të zbatojë më me forcë ligjin antimafia për të sekuestruar pasuritë e grupeve kriminale. Në gjykatën e krimeve të rënda, kërkesat për sekuestrime të pasurive të dyshimta janë duke ushtuar me dhjetra për ere më shumë. Sekuestrimi në vlera monetare ka filluar me shifrën mbi 1 milion euro dhe në vitin 2012 sekuestrimi shënon një shifër rekord prej 13 milion euro. Që në momentin që ka hyrë në fuqi, i ashtu quajturi ligji antimafia, janë mundësuar të sekuestrohen rreth 28 milion euro asete dhe pasuri të vëna nga aktiviteti kriminal i strukturave kriminale. Bashkimi Evropian dhe Prokuroria Shqiptare mbyllën sot një projekt 2-vjeçar me trajnime të hetuesve dhe policëve për të ndjekur dhe dokumentuar pastrimin e parave të pista dhe pasuritë e grupeve kriminale, sepse krahaskapjes kriminalëve atyre u duhet hequr edhe pasuria e paligjshme që ushqen këto qarqe. Big challenges still remain. Mbeten ende sfida të mëdha përpara në zbatimin e ligjit antimafia, tha ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Tore Sekuj. Institucionet sipas tij duhet të bashkëpunojnë më fort me prokurorinë në kapjen dhe dënimin e kriminalëve që përpiqen të pastrojnë paratë me një larmi biznesesh të fshehura. Ndërsa kryetari i gjykatës së krimeve të rënda, Sander Simoni, thotë se Shqipëria po krijon një përvojë të re me sekuestrimet e financave të qarqeve kriminale, por kjo praktikë kundër pastrimit parave dhe pasurive kriminale duhet konsoliduar me më shumë kompetenca. Është rekomanduar që në edhe hetimet personale ose tash të quhet raverët penale të pastrimit të produkteve vepronale të kalojnë në kompetencën e gjykatës së kriminale dhe jo vetëm çështjet e hetimeve pasurore siç kemi sot. Kjo sepse mund të përbëjë një trajtim më të specializuar dhe të çështjeve të trajtimit të personave të akuzuar për këtë figurë vepre penale. Gjykata e krimeve të rënda është duke zbatuar për herë më fort ligjin antimafia duke marrë vendime për sekuestrimin e pasurive kriminale pasi ata shpallen fajtor nga gjykata të tjera brenda dhe jashtë vendit. Misioni Euralius ka hedhur edhe idenë që gjykata e krimeve të rënda të marrë si kompetencë për gjykim edhe të gjitha rastet e zyrtarëve të korruptuar për të bërë edhe sekuestrimet e pasurive të tyre, detyrë që deri tani e kanë gjykatat e shkallës së parë. Tashmë është diskutuar dhe është hedhur një ide nga ekspertë ndërkombëtar, kryesisht Euralius dhe të faktorëve të tjerë ndërkombëtar, që dhe vepra penale të korrupsionit dhe të zyrtarëve të cilët kryejnë vepra korrupsione në sasi të mëdha, që mund të jenë target të jetimi administrative të inspektoriatit, siç përmendet ju, mund të kalojnë në kompetencën e gjykatës së krimeve të rënda, por deri më tashmë të vepra penale janë në kompetencën e gjykatave të rrethave gjyqësore. Kriminaliteti dhe fshehja e pasurive të paligjshme janë sofistikuar mjaft dekadën e fundit, duke përfshirë edhe pastrimin e parave, duke bërë të domosdoshme jo vetëm trajnimet e zyrtarëve shqiptar dhe bashkëpunimin e tyre me policinë ndërkombëtare, por edhe një vendosmëri dhe vullnet më të madh në goditjen e grupeve kriminale, temë kryesore kjo në kërkesat e Bashkimit Evropian drejtuar Shqipërisë në rrugën e integrimit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.